Do, mbetemi sërish në kontakt për të folur se si do tjetë moti në fundjavë. Besoj gjithë kanë interes për ditur për 14 majnë, për ditën e zgjedhjeve. Si do tjetë moti? Në fakt, ka sinjale që dita e diel të jetë në dominimin e vranësirave të shpeshta, prezente dhe reshjet e shiut. Pra, do tjetë një mot i pa që ndrueshë, por sigurisht. Ne do të lidhemi sërish bashkë për të dhënë një informacion sa më të detajuar për ditën e diel. Sinjalet janë që do tjetë një mot i pa që ndrueshë me prezente reshjet e shiut. Do kemi mundësi në shtatë premten për të na thënë diçka më shumë, se nëse do të ketë vranësira apo jo. Kemi një tablo sa më saktë. Patjetër, patjetër. Akil, të falenderojmë shumë që të kishim lidhje, javë të mbar, edhe ditë të mbar sot. Faleminderit gjithashtu dhe ju.